Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha gjatë fjalës së tij mbrëmjen e djeshme i ka bërë thirrje kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj që të dorëzohet para drejtësisë pasi sa më shumë të zgjas agonin, aq më tepër do vuaj. Gjithashtu kryedemokrati tha se Veliaj e ka vendin në shtyllën e turpit të Tiranës dhe mbar Shqipërisë. Të dashur qëndrestare dhe qëndrestar, misionare dhe misionar të një kauze të pamposhtur, të një kauze të drejtë të mbar shqiptarve, një përshëndetje të përzemërt për ju, për oratorët e kësaj platforme të fjalës së lirë, por një përshëndetje qëndrestarve që rrethuan Bashkinë e Tiranës, të pamposhtur në revoltën e tyre kundër njërës prej figurave më të shpërfituara, më të shëmtuara të gjithë historisë 400 vjeçare të këtij qyteti. Erjon Veliaj është hajduti më i madh që është ulur ndonjëherë në zyrën e kryetarit të bashkisë. Ai vendin e ka në shtyllën e turpit të këtij qyteti dhe mbar Shqipërisë. Erjon, sa më shumë ta zgjasësh agonin tënde, aq më tepër do vuash, se këta protestues nuk njohin kthim mbrapa. Ndaj dhe mos iksimi, po shporu nga bashkia hajdut. Hajdut pa moral, pa mëshirë, ka deklaruar Berisha.